intensifikohen përpjekjet e qeverisë shqiptare në luftën kundër krimit të organizuar për të aguditur atë te kasetet dhe parat e fituara. Për ta realizuar këtë, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe ai financave Arben Ahmetaj nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi me kompaninë amerikano-gjermane të mirënjohur të auditimeve financiare Ernst & Young. Kryeministri Edi Rama e shikon këtë marrëveshje si të rëndësishme e cila do të japë frytet e saj shumë shpejt. Një ekip i gjerë gjermano-amerikan ekspertësh do të vendoset këtu në Shqipëri dhe do të punojnë ngushtësisht me strukturat e hetimit të Ministrisë së Financave, hetimit tatimor, hetimit doganor dhe strukturën e krimit ekonomik të policisë së shtetit për të mundësuar nga njëra anë çeljen e një procesi punët përbashkët me një metodologji bashkohore dhe të sofistikuar dhe nga anë tjetër rritjen e kapaciteteve të këtyre agjencive në goditjen e një fenomeni me cilin është koha që të merremi edhe më thellësisht. Ministri i Punëve të Brendshme foli për koordinimin e agjencive ligjzbatuese shqiptare me ato ndërkombëtare. Ofrimi një kompanie të tillë prestigjioze me eksperiencë ndërkombëtare besoj që do të jetë një vlerë e shtuar nga pikpamja e nevojës që kemi për të bërë analiza të rëndësishme, për të kuptuar se si cila është qasja më e mirë në kushtet e vendit tonë. Së dyti nga pikpamja e nevojës për të identifikuar se cilat mund të jenë organizimet më të përshtatshme, më eficiente për të adresuar fenomenet e saj natyre. Së treti, për të rritur nivelin e trajnimit të kapaciteteve që ne kemi, dhe ajo që është shumë e rëndësishme, besoj dhe nga nevoja që ne kemi për të koordinuar jo vetëm ndërveprimin ndërmjet aktorëve shqiptar, por dhe aktorët e tjerë ndërkombëtar që operojnë në këtë fushë. Nëse nuk kemi një koordinim të mirë ndërmjet të gjitha agjencive që operojnë në këtë fushë, nuk mund të bëjmë suksesin e duhur, deklaroi ministri Fatmir Xhafaj.